sepse është e qartë në Bibël që përpara se të marrim darkën e Zotit ne duhet ta hetojmë zemrën. Dhe mbaj mend sidomos një verë kur duke përpara 3 herë në 3 muaj, domethënë një herë në muaj, duke shkuar për të marrë darkën e Zotit, i tharë Zotit, Zot, hetoje zemrën time dhe shiko, çfarë ka aty që nuk është e drejtë dhe që unë duhet ta rrëfej që të shkoj me zemër të pastër. Dhe rastisi atë verë që unë kuptova që kisha një mëkat kundrejt një personi që nuk po e falja dot për diçka që kishte bërë, jo pa tjetër ndaj meje, por nuk po e falja dot. Kështu që më desh në fund të asaj verë që të merresha seriozisht, por që ishte vetëm duke hetuar zemrën për para darkës së Zotit që kuptova që unë nuk po falja një person. Kështu që për para se të marim darkën e Zotit sot, edhe kurdo, sigurohemi që hetojmë zemrën tonë, që të shkojmë me një zemër të pasër. Dhe Zoti është besnik, në fakt na tregon se çfarë mëkati kemi në zemër. Amen. Një gjë që është e bukur për vitin e ri, kur e festojmë, është në një farë mënyrë është një mundësi tjetër, me të themi. Edhe është mirë ndërsa jemi duke filluar këtë vit të ri të shqyrtojmë me shumë kujdes, siç na ka ndar Alma, të kuptojmë o Zot që kaje a ka ndonjë një gjë që me pengon në marrëdhënien time me ty. Të gjithë të bëjmë është të lexojmë çfarë na ka udhëruar Pali. Në fakt që Jezus na ka udhëruar për Zoti, për Pali e ka treguar kur ka shkollur, ka shkruar Korintësve. Por pastaj do t'ju japim kohë në mënyrë individuale të shkoni, të merrni kupën edhe bukën, edhe të ktheheni, edhe nuk do të marrim darkën bashkë. Por aty ku jeni, të shqyrtoni, të luteni, të kërkoni. Edhe të sigurojmë që jemi krejtësisht gati për vitin e ri me Zotin. Kështu që le të dëgjojmë dëshminë e Palit. Ai tha, sepse unë mora nga Zoti atë që ju transmitova edhe juve. Se Zoti Jezus në atë natë që po trajtohej mori bukën dhe si falënderoi e theu dhe e tha, merrni, hani, ky është trupi im që është thyrë për ju. Bani këta në përkujtimin tim. Gjithashtu pas darkës mori edhe kupën duke thënë, kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim. Bani këta sa herë që të pini në përkujtimin tim, sepse sa herë të hani nga kjo bukë ose të pini nga kjo kupë, ju shpalni dekjen e Zotit derisa ai të vi. Prandaj, ai që ha nga kjo buk, ose pi nga kjo kup e Zotit, pa denjësisht, do të jetë pajtar i trupit dhe i gjakut e Zotit. Por se cili të shqyrtaj vetë vetën, dhe kështu të ha nga buka e të pi nga kupa. Sepse ai që ha dhe pi pa denjësisht, ha dhe pi në dënim për vetën e ti, sepse nuk e delon trupin e Zotit. Kështu që le të marrim kupën edhe bukën, edhe të marrim pak kohë në heshtje për të shqyrtuar, dhe pastaj kur jeni gati merrni darkën e Zotit. Zoti ju beqoft. Thank you.
Stop.